Reminiscenca e regjimit të kaluar, kështu e konsideroni shkretari i kuvendit Kastrioti Islami, tentativën e mazhorancës për të zëvendësuar opozitën. Edhe bet Rama, por edhe ata që nxit Rama, su flasin që ne nuk e çëm kokën lotiki kjo opozitë, se ne do jem do dalë një opozitë tjetër, është shumë e rëndë, shumë e rëndë, është një reminiscencë e regjimit të kaluar. Sipas tij, kompromentimi i eurodeputetëve është evident. Këta nuk kanë mbajtur asnjë qëndrim për kanëbizimin e vendit. Këta nuk kanë mbajtur asnjë qëndrim për korrupsionin e ministrave të Ramës. Këta nuk kanë mbajtur asnjë lloj qëndrimi për manipulim për blerjen e votës. Pra këta kanë heshtur. Dhe kjo të lë të dyshosh që këtu ka një kompromentim të ndonjërit prej tyre, jo të gjithë, po ndonjërit prej tyre ai që orkestron të gjithë këtë. Ka një përdorimi i gazit neuroparalizues në protest. Sipas Islamit do të çojë në burg ministrin Leshaj. Ministri i Brendshëm nuk do ta përdori eksperiencën e ushtrisë për të shërbyer Ramës, i cili është në ikje, do mbaj përgjegjësi. Nuk kishte të bënte vetëm me lotimin, kishte të bënte edhe me një farë kështu ndjesie neuroparalizuese, dhe nëse ka përdorur atë gaz, përgjegjësia dhe është shumë e rëndë dhe vetëm burgu mund ta shpëtojë. Këto deklarata u bën në emisionin Politika Online në gazetën shqiptare dhe Balkan Web.